Si për tërheqjen e trupit Saliut, si në thyrjen e kufirit. Kurrë nuk mujnë me dalë ata me numër të saktë, si unë që dalë dhe thom ditën e parë i kum pas numrin e saktë, 10 ushtarë me mue, 11 dhe ushtarin e 12 e kum pas në vizitë familjes në Durrës. E, po dalin, çka ish dasht Rustem Berisha me kon ai që ish dasht me dalë, për çdo ditë me tregu në secilin drejtim, tri drejtimet luftimit që kanë qenë, edhe mbështetja mbrapa ka qenë. Po, akuza e parë, akuza e parë ka qenë shumë e rëndë, ndaj komandant Fadil Hadërgjonaj juvja. Po, pikërisht se keni thonë ka dyshime të të reka, që ka lënë me dyshu që demek ai e paska vra, kinse ai e paska vra. Kanë krijue huti. Ai mu mu ka lajmëru e kemi bisedu. Unë jam i gatshëm, jo me Fadilin, po me cilin do mu ballafaqu. Te deri në komandantat zonave. Këta kum shpreh me një emision ku kemi qenë me Nasim Haradinajn. E pse kundra, çka ki kundra Nasimit diçka se e ke thonë në emision po? Nuk e kum Nasimit mbështet burr për krahë ty edhe Musa. Kundër jo kundër Nasimit personal. Po kundër secilit komandant që del flet për në vendin që s'ka qenë prezent. Për çka flet Nasimi që s'ka qenë prezent? Pikërisht për tërheqjen e trupit Sali Çekut. Nasimi s'munet me dit ma mirë se unë, se unë jam komandanti që e kum pranue edhe rrezikun edhe tërheqjen e trupit Saliut. Edhe pse është mendue se do të tërhiqet në masat sigurisë ma të larta gjatë natës, unë e kum bo para dite, do me thonë, kemi fillu dikun pas orës 9 të mëngjezit. Në tërheqjen, edhe aty për aty kum marrë vendim me Fadil Hadërgjonin. Për këto s'ka çka flet, shembull, as Rustemi, as Antoni, as kurkush tjetër. Ata veç mujnë me thonë kemi ndëgju. Edhe ato të ndëgjume. As Nasimi s'ka marrë pjesë? As Nasimi s'ka marrë pjesë në tërheqjen e trupit të Saliut. General, jemi live në emision, jemi live në emision, thirra me qëllim. Nasiri. Jam drekë dhe me mësafir sa dhe nuk kam. Okej, okej, se deshta me ta bo një pyetje shpejt, po okej, hajde, kalë mirë. Po jo, jam drek, jam kota, nuk më angazhon, jam drek, që vetë për nanin. Po, që, po, që. Hajde, kalë mirë. Po, mundet me përshëndet edhe mundet me gjithë ko, po jam unë këto. Edhe unë jam i betum edhe i lindun, Edhe në luftë kur jam kyç, tu besue vetëm në Shtetet e Bashkume të Amerikës dhe ushtrinë amerikane që ajo do të bojnë lëvizje dhe do të na ndihmojnë mu çlirue. E për Musën pse keni thonë se është snajperist profesionist? Për Musën bazë të rrëfimeve se unë e kum thonë në emision shumë qartë, Rusa, Musa ka qenë, po unë e Musa s'jemi takue. Qysh e kum thonë. Edhe në bazë të vlerësimit të rrëfimit të tij, unë e kum vlerësue tamam që kë nuk është snajperist profesional, arë snajperist ka pas, njëjtë është si një vozitës që mundet me konë ma i mirë se një instruktor. Mirë po instruktori ka licencë, edhe është certifikue për me hap një shërbim ma lartë. E snajperist profesional unë në rrëfime i kuptoj. Gjatë rrëfimeve edhe asgjo, do me thonë, jo kundër Musës, po kundër asnjë ushtarit të vijave të para, sidomos edhe atyne që kanë pas armë snajperistët, se ka qenë edhe me sa e di Besnik Binaka që i kum përmen radiolidhjen e Saliut që ma ka dhuru vitin 2014 apo 15, edhe ai ka qenë një prej snajperistëve, dhe çdo snajperist me qitjet e veta ka arritë rezultatet e mira. Mus, çka mendoni ju? S'kem kurgjë të keqe. Për që ka thonë nuk është snajperist profesionist? Që me gjithë respekt, edhe pse o këtu, Naserin unë nuk e kum pa prej para, domon lufta s'e kum njoh, po e kum ni zonin e tina, si ka qenë, e kum ni prej njerëzve, që është një ndër prej më të mirëve. Si unë po them, çdo luftëtar i Kosharës është historinë veti, është njeri i mirë, është shumë i zoti, njerëz më të mirë të kombit kanë marrë pjesë aty, prej tana anëve, domethënë shqiptarë prej tana anëve të botës kanë marrë pjesë. Ata janë njerëz të çmuar. Ky vlerësimin që e ka bën, mu nuk më ka prek, ky din me vlerësu, është vetë vlera. E ka dhënë vizionin e vet, mënyrën e vet, në atë mënyrën. Kur kënohet konga Shaban Mangjollit, e kish pa knu, tha i mjeri unë më shtoj majori, tha ja dhash dy parqeta se kapshin trup veç në tesha. Kur dul jashtë Shaban Mangjolli i kish pa thonë atina, tha pse s'ja shteshe në trup, ato dhimë Serbia, tha tërshona letë nuk i heke, se nuk kish pa thonë kogja adin kështu. Po unë deshta mi thonë këtina, që unë me snajper, ajo ka qenë domosdoshmëri, ajo ka qenë domosdoshmëri, se me të vërtetë unë kum qenë tu punu në restoran në Amerikë. Unë kum qenë njeri i zorit, kum ikë prej atdheut, qatë me qatë lopot, mu më ka duf me qatë lopot që e kum përdorën në, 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 në 89-ën, që e kum përdorën në Serb, në katun fshat temin, Si serbt u rebelun, nuk na leshin me shku në arat Me njëjtën lopatë e ke bërë? Unë me qëtë lopatë, unë i kum rreh dy serbë që ka qenë njënë e ka vra Tahir Berisha, në Leshan Pse i ke rreh ata serbë? Për dëshmorët është Tahir Berisha, unë e kum rreh policin edhe jo, ish oficerin, pse më nalën rrugën nuk më leshin me kalu. Unë i thësha hec me traktor ati i punëtorit tem, që i kisha temin, ai hypi mi ceva, ja qitën cevat e ujit me vadit edhe i kum ra kacin kry, E kum lënë njonin aty tjetri ka shku me marr alltin u kon polic. Edhe ato kum në rrugë, edhe jemi ik mu ka duh me lënë traktorin aty, prej aty e kum shku Kosovën. Jem kon i dënum me burg, po në mungesë, nuk e kështu. Domthon ke ky që ka thonë, është se ky din me vlerësu. Nuk më ka nënçmu. Po është e ka thonë realitetin se unë jem konë prej zorit jem bo snajperist. Jo që jem konë në profesionalist. Prej qefi, po. A u kupton, po, po zori, po E mus një me, një me, kur jemi te, te, te serbët, a të kujtohet, domethënë konkretisht, a ju personalisht, a ju kujtohet ndaj, ndaj vrasje që i keni bo serbëve gjatë luftës? Qyre, unë për më vrau, ka thonë Nasim Haradini, se ka herë s'kom qef me përmen emnin, se të qysh ka... Shumë për, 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 jo, jo, Nasimi o burrë i mirë e du shumë, po në atë mënyrën e vetë më ka abuzu, nuk më ka lënë me rrëfy ngjarjen teme të vërtetë, a kupton? Ma ka ndërpre, ma ka thë, a e kon, a e kon ti këtu, a e kon aty. Na shumë sene, duhet t'i tregojmë qysh jen konë. Unë jem shku për me vra serb. Unë jem shku me qëllim, kur e kum vetë vllanë tem gazetarin, më ka thonë... Emrin, emrin. Mazhun Smojli... E përshëndesim duartrokitje për më të shumë. Mazhun Smojli më ka thonë, luftëtari, momentalisht që është tu luftu, ballë në ballë me serb, është Ramush Haradini. Domethonë që është tu bo luftë në Dukagjin. Qëllimi jam o konë më shku më se s'kom ditën ku nga Kosharja, s'më ka interesu mu kush është Sali Çeku, me respekt herojt e kombit. S'e ke njoft? Po s'kam ka interesu mu për ata, s'i kum njoft mërë. S'e kum ditën e kush ka, më, a kom më kum luftu ky a kush. Jeta na ka imponu, momenti na ka imponu, këtu rrethonat janë imponu, na kanë vanu, po ka ndodhë një luftë shumë heroike në Koshare.